Ne në ditë e fundit kem pos kritika rreth një takimit te kabinete qeveritar në villën e ish prezident të Republikës Kosovës, zotit Pacolli. Se di kujna i pengën aja ku nuk preket bugjeti i Kosovës, ose ka një dhimbje që nuk i ka në restoranat atje mi qu fakturat në për ministrit e tyne. Prandaj për krahni ata të cilët kontribuojnë e jo të cilët e varfrojnë taksën e qytetarit Kosovës, dhe pikrisht ata mund të bëjnë kritika të cilët janë në regull me ligjin e jo të cilët nuk janë në regull me ligjin. Faleminderit.